Ministria e jashtë me Olta Gjatshka ka zhvilluar një takime ambasadore në Amerikanë në Tiran Yuri Kim në kuadrët për fundimit të misionit të saj në Tiran. Takimin e ka bërë të ditur vetë Gjatshka me antë një postimi në rjetin social Twitter ku shprehet se është e trishtueshme të shohësh një miket mirë të largohat. Një reagim i habitshëm ky duke pasur parasysh se në kohën kur ambasadore si mbaronte afati i rregullt i mandatit të saj ishte Gjatshka ajo që nxitojt njoftonte se Gjatshka nisur procedurat për zëvendësimin e Kim, deklarate e cila trazoi marrëdhëniet mes qeverisë dhe ambasadës.